Presidenti e Komisionit Europian Ursula von der Leyen do të mbledh udhëhesit e vendeve të Ballkanit perëndimor në një drekpunë në Bruksel më 19 shtator. Qëllimi kryesor i këtij takimi është diskutimi për agjendat e reformave dhe rritjes, të cilat gati të gjithë vendet e rajonit të Ballkanit perëndimor i kanë dorëzuar në Komisionin Europian si parakusht për të pranuar pagesat e para nga plani i rritjes për Ballkanin perëndimor, i miratuar nga BE-ja në maj të këtij viti. Të kanë bërë deri tashmë 5 vendet e rajonit, ndërsa Bosnjë-Hercegovina është e vetmi e cila për shkaqe të brendshme politike nuk e ka kryer ende. Pritjet në BE kanë qenë që në mes të shtatorit, Komisioni Europian të miratonte këto agjenda të vendeve të rajonit, por për shkak të mosdorëzimit nga Sarajeva të dosjeve të saj, nisje procesi duket se do të shtyhet për disa kohë. Llogaritja për shumën financiare që do t'i takojë secilit vend është bërë në bazë të GDP-së, numrit të banorëve dhe disa kritereve të tjera. Gjatë prezantimit të këtij plani, vendeve të rajonit u është thënë qartë se nëse nuk i kryejnë reformat pas një apo dy vjetësh, atëherë shuma do t'u shpërndahet vendeve të tjera. Përmes planit të rritjes për Ballkanin Perëndimor, Bashkimi Evropian planifikon të ndajë rreth 6 miliardë euro për shtetet e këtij rajoni në periudhën prej vitit 2024 deri në vitin 2027. Prej kësaj shume 2 miliardë do të jenë grante nga BE-ja pa kthim, ndërsa pjesa tjetër në formën e kredive të favorshme.